Ja, ka një lyth këtu dhe një tjetër atje. Këta lytha të mërzitshëm të lëkurës shfaqen kudo. Mund të shfaqen edhe tek burrat, edhe tek gratë dhe ka qenë e vështirë për t'i hequr qafe deri më tani. Ju prezantojmë një zgjidhje të shpejtë, të lehtë dhe pa dhimbje, quhet Herba Clear. Herba Clear është një përbërje krejtësisht natyrale që eliminon këto lytha të bezdisshëm. Përdorimi i të gjitha ekstrakteve natyrore bimore bën që ato të zhduken në vetëm pak ditë. Përbërës kryesor është Thuja occidentalis, një ekstrakt i fuqishëm vaji i mbushur me vitamina C, që largon lythat në mënyrë efektive, të sigurt dhe pa dhimbje. Tani ju mund të shpëtoni prej tyre në mënyrë të natyrshme, të shpejtë dhe të lehtë vetëm me Herba Clear. Ky produkt është krejtësisht natyral dhe eliminon lythat pa dhimbjen e kimikateve të ashpra, si dhe pa humbur kohë e para në vizitat e kushtueshme tek mjeku. Lythat e lëkurës mund të kenë një diametër prej 2 mm deri në 5 cm. Tingëllon i vogël, por janë të sipërfaqshme. Aplikoni Herba Clear në zonën e prekur dhe do të shikoni se ato zhduken në pak ditë. Për mua ka qenë një bekim të gjeja Herba Clear. I kam mbuluar lythat për vite me radhë, sepse nuk doja që dikush të m'i shihte. Por tani jam e lirë dhe ndjehem dhe dukem shkëlqyeshëm. Vizita tek mjeku. Produkte me kimikate, kam përdorur edhe fillin dentar dhe jam munduar t'i lidh e heq me të. Çfarë dhimbje! Herba Clear ka qenë shpëtimtari im. Unë vetëm e aplikoj tek lythi Herba Clear dhe ato zhduken duke lënë lëkurën time të pastër. Hej, funksionon dhe është shumë i përshtatshëm. Jo, nuk keni pse ta mbuloni trupin tuaj për të fshehur problemin, as nuk keni pse ta harxhoni kohën tuaj në zyrat e mjekëve dhe as të shpenzoni një mal me para për të patur një lëkurë të pastër nga lytha. Herba Clear funksionon në të gjitha llojet e lëkurës dhe madje edhe pjesët më të ndjeshme të trupit tuaj pa merak. Aplikojeni atë direkt në burim dhe ju do të shihni se si zhduken ato. Asnjë acarim dhe këto janë rezultatet më të mira që kam patur ndonjëherë. Unë i kam pasur në kapakët e syve, nën sqetull dhe në qafë, por tani me Herba Clear në jetën time, unë jam e lirë nga lythat. Edhe pse lythat e lëkurës janë tumore beninje dhe jo kancerogjene pa simptoma, ato shkaktojnë irritim dhe thjesht nuk duken mirë. Duke përdorur Herba Clear do të ndryshoni mënyrën se si ndjeni dhe dukeni në lidhje me trupin tuaj. Thjesht aplikoni Herba Clear në zonën e prekur dhe në pak ditë ato zhduken pa lënë asnjë shenjë. Nuk do të keni irritim të lëkurës dhe mbi të gjitha nuk do të ketë asnjë provë që keni patur lytha. Telefono ose porosit online tani, ne do t'ju dërgojmë një furnizim të plotë paketimin produkte për 30 ditë me këtë produkt të jashtëzakonshëm për të hequr qafe lythat e mërzitshëm të lëkurës. S'ka më vizita mjekësore të shtrenjta, as irritime të lëkurës, mbi të gjitha nuk ka më lytha.